96 të pirës vetë qajt përdojnë qajt në qiz, ka në vend të qajt me gjithë. Filxhani qajt që pinjo mund të jetë infektuar me miliona grimca plastike. Studimi ri i bën rreth ndotjes nga grimcat e mikroskopike të plastikes në ushqimet tona ka shfaqur diçka shumë shqetësuese. Një person mesatarisht konsumon të paktën 4 filxhan qaj në javë, dhe ndërkohë që ne supozojmë që qizkat janë të përbërë nga letra, ato përmbajnë polipropilen, që është substancë sintetike plastike. Aplikimi ujit të nxehtë në qeskën e qajit shkakton lirimin e mikrogrimcave në pijen tuaj. Edhe pse nuk ka mjaftueshëm prova për këtë, besohet se në këto mikrogrimca plastike janë një shkaktar i fuqishëm i kancerit tek njerëzit. Kërkuesit thonë se grimcat e mbetura në qaj janë më mira herë më të shumta se sa ushqimet e tjera. Ata janë të shqetësuar për pasojat kronike që këto grimca do të lënë pas tek përdorusit.